Kamomili është një bim madhështore. Është një bim ose lulja radhishës, e cila quhet Tarakasumo finicialis. Është një bim shumë madhështore. Pra, ka shumë bim lakra e bardhë, ekstrakti i saj, i cili përdoret kryesisht për sekrecionet ose për infeksionet mukotike vaginale, ose për infeksionet e ndryshme kryesisht të mykut dhe në sistemin pielokalicien për atër të veshkave. Pra, ajo që unë dua të them, ne jemi bërë armik me natyrën, doktori. Dhe fatkeqësisht, neve, natyra na shikon si armiq, jo si miq, sepse ne kemi ardhur në këtë shkallë, saqë vetë nënë natyrë, ne kemi bërë armikun e derës së shtëpisë. Po, këtë drejtë, kemi pasuri jashtëzakonisht të mëdha, resurse jashtëzakonisht të mëdha në natyrë. Ato janë faktikisht edhe resurse të cilat e përcaktojnë zhvillimin e një vendi. Do të thotë se ki potencialin njerëzor dhe resurset natyrore, edhe pse nuk janë ekonomist, janë dy kushtet kryesore për zhvillimin e vendit. E këto të dyja i kemi ne. Prandaj, sidomos nëse flasim për farmaci, farmakologji ose varnat medicinale, atëherë të themi drejtën kemi një potencial jashtëzakonisht madh në Shqipëri dhe Kosovë dhe kemi mundësi jashtëzakonisht në maja të bëjmë diçka, edhe pse unë kur ti pyes njerëzit nga një herë për panaire, ju vetëm latën e parë gjuni jashtë, kurse nuk mendoni diçka vetë të bëni atje, se keni të gjitha kushtet, sepse unë e pyes nga një herë dhe e din se çka bëhet me këtë kontingent apo këtë kuantitet që hyrni në botën jashtme, atëherë ndoshta edhe shumica nuk e din dhe është shumë rëndësi për shkakun se vërtet bën shumë punë të mëdha ose shumë punë të rëndësishme për shëndetin e njerëzve në Shqipëri dhe në Kosovë dhe për shëndetin e të gjithë njerëzve në përgjithësi, nëse i përdorin këto në mënyrë të mirë dhe me vend.